Dielli ka rikthyer vizitorët në plazhin e Durrësit. Megjithëse janë ditët e para të muajit shkurt, numri i atyre që kanë zgjedhur të shëtisin apo të kryejnë aktivitet fizik pranë vijës pregjetare, paraditën e sotme ka qenë i lartë. Madje për Adrianet, ata tregojnë se pavarësisht kushteve atmosferike, dalin çdo ditë duke kthyer në një ritual shëtitje mbuzdetit. Duke përmendur vlerat e aktivitetit fizik, qytetarët nuk harrojnë ta vënë theksin te gjendja e krijuar përgjatë vijës pregjetare, ku mbi zotëron lështëriku, ndërsa nuk mungojnë edhe mbeturinat. Bale, shpesh tani. Si duket gjendja këtu në plazh? Ka për zotin, ka pak mbeturina, po mirë kështu, mirë është. Paktën në ambient e mirë, ajri pastër, dalim, shëtisim, bëjmë një lëvizje. Një dy orë kalim. Mosha, dojnë qik lëvizje. Të gjiro. Po përfitojmë nga koha? Po jo, e ndë ku se shkoj, mirë unë prap lëviz. Ju banoni këtu? Këtu. Banoni këtu? Si duke t'jo kënë? Gjendja, ku kuptohet gjendja, se më ka informacion. Ata më shumë po japim për Kosovën, për Maqedoninë, se po japim për Shqipërinë. Ku ka informacion këtu? Si mendoni ju do të rikthehen turistët këtë verë? Po, kam besim. Të erdhën vjet që ishte shumë keq gjendje, jo si vjet që do përmirësohet nga vaksina. Patjetër, do dalim çdo ditë. Ju banoni këtu? Këtu, po, në plazh, te lagji jemi këtu. Jemi çik larg, ecim 20 minuta më kam, po ja vlen që të ecësh. Dini edhe kur koha s'është mirë? Pa tjetë, unë kam dalë edhe me qadër, edhe në kotë ligë mjahto të esish. Qila i mjekot është estë pak në 5-10 km, dhe jo me në shetitje, por një thonë me hapë, shpejt ose pak me vrapë. Te i dalim zdo ditë, ne shqyqyrë kë në kanë dimuar shumë, deti pra shqyë se korona është për kemë, dalim këte dhe në këtjelon këtë gjakë, jo. Levizja i bëjmë këtu. Pa varësi se nga të rënë qikë politika, kështë vërdalë bëhajde, ata kanë punë... Se nga të rënë politika? Ata kanë punë e tyri, ne kemë punën tonë. Ne e pensionista, shikojmë të gjyran tonë, jemi të këna që edhe me motin që ka marrë kohë e mirë. Për këtë qytetare, si shumë banorë të tjerë të plazhit, pasojat e tërmetit të 26 nëntorit 2019 janë ende të pranishme. Kosto, jo vetëm për banorët, por edhe një imazh i shumtuar për turistët e huaj që pritet të vinë gjatë sezonit veror. Po çdo mjes, dimër verë, shife. Si duket gjendja? Ma keq s'ka ku të shkoj. Nuk ka ku të shkoj më keq. Dalim me u knaq, më argëtu. Ku? Ja. Më vjen keq, me keqardhje po them, po karburantin e marrin për vete këto zotnit. Nuk e marrin me fut kamionat në punë. Butallës ka kurgun. I dim që të gjitha, po që të bëjmë? Ky shtet jemi. Merë këta ajer po deshe, mirë kjo po, edhe apartamentet të gjitha të vjen turp me i pa, gjitha të shkatërrume, se kur të i bëjnë to, për votime, ja bëjnë hizmeti votime turp. Kanë filluar riparimet? Mu jo, apartamenti im është cop, muret e rame, ja ku e kam apartamenti. Qa nivel domi ka? 4. Dhe akoma nuk ka një... No, as i gjo, na vjetë turp. Është krim. Po në verë pritën turistët, nuk është... Po pra është turbë për turista, edhe vjetë. Boqin plashtë aty gjithë turistët me sy për pjetë. Ja. Fondi është dhamë. Se se bëjnë? Për qëfarë? Për tendra turbë. Dë marim tendrat se vjena i tjetë nga Elbasani, dë bëjt tendrën këtu, të fitoj të tendrën si që kanë fitu nga Elbasani, s'ka këtu vende. Nuk ka vendas. Ajtë. Kjo nuk më pëlqen pare. Plazhi i Durrësit këtë të njëjtë ishte i pushtuar nga lështëriku. Megjithatë, vizitorët nuk e braktisin asnjë ditë, duke kthyer në më të preferuarin në vend.